Alo. O motra unë jam unë e ti e ti po të kapat. A të hanë pivi në zi. Do të kalë të qia. Do të pasë. Ti moj. Ka që zoti jeti ore. Ka më të mashku më jeti. Po ti përja që zoti hajë e dinë për para moja dhe provojnë njërë bashme. Unë është me i zoti, ti apo unë? Po fare unë ti moj. Për po? Unë i kam rënë numri, kopë të një fare kush jeti. I kërë në numri ka po jetë budala, po ka i kele lehet me mua, kush më një mua, për që am do mua ti? Po po dhe... Kote, po ja për të qishë më do ti, ma dhe unë për të qishë të duha, ka, kote ti mua bet. Le kështu, kështu i lehet i lehet i për telefona. Po unë kam të ajdi bëj lehet, duha të shkërdej në i fëmë. Do të shkërdej së lehet, po? Fëmër, fëmër, jo lehet. Do të shkërdej së fëmër, jo? Po. Po se që ato nivellit të më shkërdej së mua. Po të mati karu, hajde ti, po ja i burë. Se bëj? Për do? Po të qitë të mund pjesë. Ma me ti, ka ku të qinë, ka një alamet ma shkujtë. Se për te, si të shkërmërët, në që atë e ka jo. E mirë që ty a pasaj. Më qesh mua? Po. Po ke duke të më qesh mua? Po se s'ka moj. A ma duke se ku shketin, ti duke si liara të qizhja utë. A, hepi për zëzë. Po të tamë në kopër dhe të qi, i e ke goja si dhe si ku ke fëtu të tivin goj. Shkërde e fësha motër. Ja, shkarin motër të tivin e ti. Ma të i qitë ka bërë atë. Motër mund t'i ka ti, o shkërda të. Motër, motër, atë i ka bërë atë shkërde e fisin, a. O, të se qisë i fisin, a. O. E po, unë jam da i fisë që qi njëri tjetëri një më tyja. O, dhe e qina njërti mëj? E qina mu, që za, ta pretendon ti. Po kurvja mund, sot të shkoj e kurva dhe i thuja ti lali tjetër andej. Kurvat preferojnë sot e kurvat ma e ndjenë më të mirë i thuaj, d'akor të? Në regull, në regull. Në regull të thuaj tjeku, haj, modrë mund tjeku, rrje tati e me lë prapë, mire? Modrë në atë që t'ka bërë. Ja,